Ja, mo dhe tash e kapa dhe unë i njishe, vari, kaj. 5000 euro. Y që ka rrit doza, o shok. O prof, Po, ka le një të na di se pa le që ka ky 5000 euro që ka mrapa. O zemra veta. 5.000 euro, 5.000 euro. Euro. Ne, Po dale e ta ka gjejmë jetën kapinoti. në kundër, vlla. A Ure qa ka nga mrapa ky 5000 Ka euro. ka na mbrapa fasada, la fasada. E ka kapinoti i mbrashëm duket. Se i van çona 1000 euro të dy këta, vlla. Dënimi Mori lami. sot pranon, s'pranon Klevisi, I bën deri në fund, është djali. një dhe i vetëm. Tek loj, o fiton djali 5000 euro, Po dale një Po, sekond, bën dënimi. 5000 euro na qive magje, po thotë çfarë, sho vlla. Të të bëj ki do ta Peshin e morë vesh me 5000 euro, po çka ke Profe. vlla? 5000 euro Klevis nuk ka, o Klevis, sot do ta bëjmë kështu vllai. E vlla. Nuk ka kompromis. Sot jemi te lokali im vlla. O vlla, okay, po çfarë dënimi të bëj ki? Unë do të them çka kam në lokal. Do vesh e tanga Në Klevisi? qoftë se ti e pranon, Pa është se ti pjesa ore- jote. Do vesh Në qoftë se shtanga? ti e pranon, Dale çiko profesor, dale një sekond, çfarë the ti? A do vesh shtanga tha profesori? Ta gji profesori tanga, ku ti thua vesh tanga? O vlla, po ta e 5000 euro e shif shanonën në bursë, nuk jam Pa pa. belala, që të soma. Po qa, unë me 1000 euro ta kam unë fajin ty, më thua më vesh tanga. O Fabio, Qa ti morë? Ja. ule i Po, tu. Fabio, Okej, lala, fa. I po pa bëj lala, ashtu më bet këtë. Ule i Që tu. shit ky burr. Do los tu, po ke byth, fitoj e lojën, o vlla. Okej, më fal. Po Po ja s'fiton me pyet, o vlla. Deja me Fiton me pyet loja, o djali. Pa bustani, o vlla. Do vesh Tani. bustani. Të muhabet këti do ta acarosh. O vlla, Më fal o do vlla, të të kërkova jap tre fal. Pa alternativa. tipi që është, o vlla. E, ke tre alternativa djali. Tre Po dënime. thoja se na nxirr atë qive maçe, fol o vlla. 5000 euro dënimi. Ore, Gjon qa thot ky alterna- intriganti ti apo jo? vlla? O vlla, do Ti ti Fabio Lala se ky më streson fare, ma mund, nuk shmon fare, më. Që si qesh? Jo, nuk shesh, i thash fal. Qa si qesh ti po ikën andeja? Jo, jo, të kërkova falje burrash unë. Mirë, okej, më fal unë, o vlla, kur njeriu të kërkon Djali. falje, du ta falësh. Mirë, në rregull, po llafi. Po ç'është është kjo vlla ti? Hajde uli brekët edhe të them. Djali. fal, pastaj. Si shi modrë. Ore 5000 euro rëp shtëpia, u 5000 Po ka veta, euro. po tash nuk ta kanë lekun e Nazari jemi allëgjin e vlla. O profa ti shesh nuk maja të tregoj. Ja populli thjesht, do këtë vit. Me thënë të drejtën, Jemi allëgjin këtë që vlla. me thënë të drejtën 5 janë kaq vlla. Që ta dim se vete shumë. Pirot keq janë mirë, po ato Djali. 5000 euro, dëgjoj vllai, dëgjoj sekond. Ato 5000 euro mbarojnë shumë shpejt. Kurse këtu kur të dalësh te rruga me këtë, do të taj qa bëre ti? Alo, zoti Me futi Çela. tok, po me qa u veshe, po zë Çuna, shumë. uli ca Alo, zemra po, një pikë, ide. çuna, uli ca zemra një Alo, pikë. zoti E Çela. kupton, më mirë i me babu. 5000 Që euro. motrë thuj hapër fare, nuk kam bjerë babu. Klevisi, ke kjo klevisi pas. Bëj unë dënime me fustane, me ropqime. Tani. Paka, me karim piu. Valla. Unë do t'jap Çuna, tre uli ca zemra një alternativa. pikë, o ando, ta usha zemra. Ure Unë babu, dua në Shqipëri e di? Uli ca zemra një pikë, që t'jema të Të jenë të natura. rënda, po mos të jenë me ulje fare, degenerim, karim piu. Jep janë ai tjetri dhe jo mua, mua më gjetë ti. Tani, Nuk e të bëj unë vëlla. Më nxirr 500 miliard topa në ato që nxori edhe ti shtof zoti, po nuk e bëj unë atë dënim vëlla. çfarë dënimi? Po këtu dënimi që tha Fabio Lala. Ky, Me se i tanga? po qesh andej, shko si pi qesh ai. Me tanga? Po Ky ma azaron ky Fabio Lala. ma. Po profe, folni mirë tani me djalin ju, shok, se s'ja u mori lekët mas Të thash unë me tanga apo të tha Fabio Lala, o shok? Nuk ja u mori lekët mas Ore, tha shok. llafin ai, po pastaj thot më fal kota e. Këto ndej, Kota, qeve dhe fal. qesh andej. Jo, ore, vlla, Do t'i jo. kam në nuk unë. jam me Gacmon ai. tanga, ore. Jo, ore, jo, ore. Po, Çi duan ato, lekët ma, që edhe më nxjerra ky shumë është, shok. atje. 5000 Ai- ai bën euro. 5000 euro. Levis. Ku ti thua 5000 vesh euro. tanga do atje, të me vis, patron Levis. atje. Levis, 5000 euro. Mos më unë, bëj mua 5000 të ty e bufen, ti shirop në inati bufes, ti ja t'ja shirop në pirë. Dëgjo, djali. Ja fus me grushta kështu me gjithë xhama. 5000 euro unë. Po nuk 5000 vesh euro. unë tanga qa mendoni ju e vlla. 5000 Mirë, euro. ja unë, shtof zoti top ato vlla. Ju vetë gjithë. 5000 Zoti ja Levis. bën mat, nuk vesh unë tanga, ro, hiç. Po çela, 5000 Unë unë, dal tu hapur them nga ngelur qiqi mot. 5000 Fabio Lala. 5000 unë, 5000 Fabio Lala. 10000 euro, djali. E qa duhet me bo për 10.000 euro ky? Të vishet me tanga të kuqe dhe të kërcej. Po mirë unë montën, qi i motrën montës. Po profe, po qa pa dhe, ti thesh Mirë se më montën gjë. po vlla. Monta Ti ka the taka s'thamu gjë. taka kuqe, tangat E kuqe, tha dhe profja beskuq. tani. e. 10.000 Edhe flokët euro. kuqe. Mu- A e edhe gjove, o thojnë, qevisa. Dali molla. Ole, Armano. Unë për vete, o profe, Unë jam pavarësisht se mollë, bëj jam shaka, mollë. unë pavarësisht se bëj shaka, po në qoftë se ti e bën me Klevisin me tanga, mu më ka kundra, unë nuk e pranoj ta bëj. Po mirë, Shife ky e hundi E, guri tani do me tjena bo rinati, çunin vllai, e qitën, që mirë. ngjan me qitën. Ti, E bëj frike. gati, di, di. Tanga, Die, do die. tozi. Ku ti thua do Zoti vesh Cena. tanga, ti çam ngatron më. Profesori, profesori tha unë E po të prandaj dal zor. nuk bën kështu më ti marr çaron keq fare. Zoti Çela, gjo këtu. Zoti Çela, do ta bëjmë kështu vlla. Me 5000 euro e heqësh çdo qime që ke këtu e la. Bëhet fjale për asgjë. Ti si? Me 5000 euro të heqësh çdo qime që ke nga këtu edhe deri këtu. Është për xhirime djali. Jam për xhirime unë. Jam për xhirime për zot. Po këtë vis, kam unë jo i shok që ta bo, ta bo, ta bo këtu me paruke, me gjona ti bo, si ti do i kari për film. Mos Qa ta i thua? kari. Si do me thënë, Shi shi do me o thënë shpulin qime dhe çaj bën ai, monton. shi shi. 5000 euro. Po e pranoj Po Klevis do me tul Olci, do me tul, do me ta Jo, fut. jo, 5000 do me euro, tul, djali. do me marr 5000. Jo, jo, unë s'kam Ore bërë. çuna, ore koza. Shpërndani live-in sot Klevis Çela, heq mjekrën, Iki, mustaqen. kozak, mustaqe e mi, unë s'vure asnjë lekë, na e pa do lekë. Heq qerpikët. Se paguan çuna na 1000 euro, I madh 1000 ç'po euro ndodh. profesori, 1000 euro Fabio Lala, ti s'vure asnjë lekë. Hajde si çik 300 euro, hajde. Po mirë, Filli, tani. mustaqe e mi, se do të hapësh lojën, do adrenalin. Shpërndani live-in. Do dhe me dënim ti piçkë. U Klevis. Si e e le bën me po tanga? çfarë, mos ke një lule ku TikTok. O prof, si e lea me tangat bluta të kuqe? Kuqe. Ja, ja, se Po më qa tanga, qa tanga, o vllai, mos boni muhabet e tanga, se është e visi për këto muhabet. Jo, jo, i thash unë nuk jam dakord. Jo, jo, po të Jo, ma po të don ju se bëj unë. mo, Jo, jo, po nuk jam dakord unë o prof, unë do të dal kundra ta dish. O fole si burra dhe vlla, është o të Që si shpërndarë. bën ai, do dal kundra Po, i muhabet. thotë, si bën. Hajde Ej. këtu, ora, hajde këtu, o intriganti, intriganti. Në rregull, o Klevis. 5000 euro të heqësh mjekrën, mustaqet, vetullat, qerpikët dhe flokët. Kjo po, këto jam dakord. Jo, Nuk e qerpikët bëj, jo, nuk po e bëj se ma. jam për film, shoku. Jo, që, jo, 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 vetlat e qepikët, jo, është. Po po, Bëj ja, asgjë, ja, vera, ja, vera, e pekë. Nuk të Ore, mjekrën e, po mos isha për film. Jani, e. Ore, dale çike, dale, dale. e, Jani. Pablo. Dale, re, e, djali, dale, Pablo. dale. Mush telefonin se me na pranu lojnë na shiu gëpin na mori Vazhe, 5000 euro. vazhe. Mos do të të çojmë te berberit qethesh t'ja bëjmë me 5000 euro. O vlla, po mos isha për film, e bëni me hapim lojën. Çoni Ore, adrenalin. vlla, nuk do qethesh te berberi, do qesh tu ta. Ore vetë që vetë llave, qethesh ato llac, e lini me dënim edhe me mjekër. Komplet. Alo, Jo, ore, Vetë jo, vlla ore. dio, si prek kur Alo. bot. Hiç. o Drilon. Po llac po, edhe mjekrën po. O, o, Ore Albi. Kupton? Po jam për film, ore ka ora, vajta dy ardh, ore ka ardh Kozaku thot vetëm me tanga thot. Jo, ore, jo, qa Po futen tani më na gasmoni me tanga me Karim Tifo ti. Jo, ore, Ore jo. Kozak, Kozak ik Ma tani. stresove ti, do të thyem telefonin ti, o Fabio Lala. Më fal. Kto e ma me tanga këtu ti, o djali. Okej, Mirë, më fal. i heqim Na trosh ti tangat. duket, mo. O Klevis. O Kozak, Po, se po, kom po, la, ti, ik, o, ik. Fabio Lala. Më fal. O Klevis. Më fal. Klevis. Vllai. I Ma i stresove heqim telefonin atë. O Klevis, Tani i do heqim tangat. O E Klevis, se, i o, heqim i kari, se, o, i heqim tangat, vlla. Do kërcesh pa tanga. Si pa tanga. O Koz, ti si ka Shteu dhënë me akoma tanga, lekë të o, para. që? Unë jam Mondi. Ore, hiqim tangat, o nuk ka gjë, o vlla. Ore tanga vesh Monda, o shoku, jo unë. Qa po Ore, nga tron ti, ole? Hiq tangat edhe kërce Van Damme. Ore qa ka djali sot, o? Kush jo që komentet? Klevis, 10k. Thot Kozaku t'jap 10k. Përndani live-in, o Kush çunë. jo që Kozaku, komentet? O mos i beso Klevisit, s'ka dhënë 300 shën Ka tjetër Kozaku. internet, o. Kush jo që Jo, hajde komentet? se Kozaku. Kozak na ka hyrë telin e sot. Kemi dhënë 1000, unë 1000. Thuj Kozaku. Kozaku do t'japu, do t'japu. Thuj Kozaku ti do t'japësh 10.000 euro Me Kozaku. string, po, me string. O Kozak do t'japim 10000 euro. Klevisit. Do fusi gishtin në byth Kozaku, vlla. Si thua? Hapi komentet kush sha blok direkt, 100 do të Apo shaj. po për mua kështu ai, siç thoni ju. Po, Se ju po, na po, thoni, ta zos, po Një, se, lexoj një gjë, vlla. sekond, o Klevis, se nuk e dëgjova se s'kisha vënë syzet. Qa dënimi do bënte Kozaku? Do fusi gishtin në byth djali, Kozaku edhe. Te uloritja Hapi di kështu. komentet, djemtë. "Ah, ah." Me ato mustaqe ti di si mustaqe mi. Po çuna, hapi komentet, kush është tu? E kam me foto, e kam me foto Hapi këta. komentet, marrim përgjigje nga Verra, të shoh. Tani do lozim na i loja apo jo, apo do na Unë tham ta bëjmë një lojë për nxjerrje. Dënime, se s'bëj unë këto dënime vëlla, harroj. Thuj 10 kë tanga Mirë. thuj. Ashtu si thot Det, 10 det, kë. o vlla, nuk futet në det ai se nuk ka internet të vetë deti. Turn S'kam on. internet vëlla. Nuk ka internet e çuna që të dalin nga Çuna. shtëpia. Dhe eci me llogari O, djalli. o profe, kam një dënim bukur tani më ka ardhur Shani, mendja. Verra. Shani, O kozak, o, o kozak, o, o Kush i mbylli Kletis, këto? se na bëni menën port kozaku. I O, mbylli o zoti Kletis, qiellit. I A pranon ka dënim? gjetë mund nas- A Po ke e a ka flasim tre njëkohësisht po çfarë. Jepja Ja, me të flasim, fustan, ja, të se flasim. do ta bëj dënimin, ai nuk e lëm, do ta bëj me O, fustan. o Haver, prit, o Haver, prit. Çfarë O shoku theore? i profes, shoku i profes, prit një sekond, prit një sekond. O Klevis, Ore, o profesor, thoja ti shokut të ndonë, Ali Rehat, o po ben, Ali Rehat, o vlla, se na qive maçën, ke katër ditë na lidhe. ja kam thonë o kozak, po se pranon. Ja thash për zotin. Po le s'ka O Klevis, o Klevis, a e pranon, a e pranon dënimin të futish kokën në thest miellit komplet deri këtu? Po s'di mos gjë, mos di gjë që kam fabrik mielli unë ti apo çe. Pa ke thes mielli o vlla. Ta kesh në afër të Fabio Lojën, O, të hasha o Fabio, e di çfarë të bëj. E kemi atë të gjithë që ne vlikosemi Jo, për jo, moment. jo, jo të fusi kokën Ja është veshi me të si mos acaron ky fusi Fabio Lojën, kokën. por ky me mos një streson kokë me fare ujë, mua. Ne ta mbaj Ky tjetër je aty 5 përforcon minuta. ky. Po vdes ashtu o prof. Ha? Po vdes ashtu i përveç. Unë të vdes ti shpëtoj me ndonjëri. Ore Nazar, do flas na i vlla ti e vlla. O lordi qiellit. O çuna, O, Nazar! Po zallën shkolla. Na griu, o, vlla. Tani këto muhabete. Ore, ore kozaku thot për zotin thot, thuj ja pun 10 këthët Bëni tanga, vetëm na mute. shau kokën. Po, Çela, dëgjoj një sekondë vlla. Ë, ke vez Po ti e ka o kozak. O o Klevis, se thash Një kozak. sekondë, ore, a ke vez o djali? Ha, vez kam, o si s'kam. Sa vez ke? Po tani sa vez do japësh ti o vlla, se ti Puna, pas e unë bën ca qi zemra motrën një të ty pikë. dy arga me Unë ca vez. zemra një pikë. Jo, ore, jo, jo ti pyet, jo, jo, një vez. Boni çik like, të shpërthej. Një vez çfarë ti bi vez, si sekond. Ja mund ta mori milion. Ore ta s'të lëna, kari. Ore na Ja, lidhë, ta ore, s'të na lëna. lidhë, ore na Ua, lidhë, ore. Fabio Lala, na qive maçën, o, të morë 1000 euro sikur të kemi marrë 10 miliard euro. Qive, o. Për zotin. Për 1000 euro për e namin qive motrën. Po bëjnë shaka vllai. Ta ka ikur truri. Po ball këtë vizë. Kuroje numër, çfarë të bëj? unë? O, o, e, është njëri anonim, 25 k kesh, thot, në qofë se pranon dënimin. Rëp Ta 25 k. 25.000 euro, më thot një shok në lartë. Në Aha. qofë se do të me atë dënim, thot. Jo, jo, jo këto kot. Me këtë dënim, o vlla. Kët euro. Me fustan. Mos, o, çfarë thua? Dhe taka. E, po që jam bërë 25.000 euro. O, Fabio, Ti që është buza për 25. o, o Fabio, 25.000 euro, që jam bërë, mos ka me fustan këtu, o, valik. I që vllai, të bëj unë atë dënim, le që se mendoj atë vlla. Jam ka ir, Nuk ka internet. të ri pa bukur se të kërkoj o vlla, se s'ka ndonjë turp. po. Kërkoj të gjithë ngelen. Edhe na japin plot, ndihmoj na ha vlla. S'ka ndonjë gjë. Jetësore është, o, njerëzit që ngelen jemi. Ore, Fabio, Gjithë me brojnë jemi një rritë. Ku ti ka ecur prapë? Jam të emën, jam thia ti Sikur si shoku, ka- Fabio të emën Rëndësi për e ka. vetë thy fustanin. Unë se bëj dot atë dënim. o, vlla. 25.000 euro do do t'jap edhe mjetin që lëviz vetë. Po, po, unë i qi motrën vetës, ja i me thik, i shkërdhej ropë në pjellë. S'dal fare te rruga atje. I qi motrën në pjellë, po e O, bëra atë Kleviso. dënim, po arrita. O, E ti Klevis. kur e bëj atë dënim, me të po të më ke i kur truri, të kem shkar, vlla, O, ti për te Klevis. pesa. O Se Klevis. bëj unë atë dënim, vlla. Klevis, Labinot Rexha Aro. vesh pa pa lek fare. Ha? Labinot Rexha e veshi pa lek. Jo vetëm Labinoti, po. Po që më duhet mua kush? Po, flas për fundit veten, marr- vlla, nuk i më duhet fundit gjë marr mua, vlla. Jo, jo, jo vetëm Labinoti, po ai nuk po ashtu, e kupton? Se nuk duam të krijojmë kështu. Ju po Ka flisni internet për me mua, shku vlla. të verreza, po çuna, nuk ka internet. Ju po jeni këtu Jo, në lojë me mua, po dënimet më thoni, po më thoni mua, vlla, Jashtë po territorit drejtoni mua, shtëpisë unë nuk po i ka, them se nuk i bëj. ban dot se s'ka Jemi internet. në lojë këtu, Ore i veshin O, të çuna, gjitha u stresua, verës, u s'ka ndonjë stresove, gjë. u stresove, u stresove. Po, Po, men. Keni jo vlla që stresohemi ne vlla. O Klevis, a e showman e Klevis? Ore Qa pyete ke pak ti, atë je me shokun mua tonë ti thuj. po ja, po je me A i bën Arushën. gati ato 25 thuj të veshëm unë. Po priti e, kush i jepi Po, kësaj po, kuptoj. 25? Ta mendu jam thuj. Shumë vlla që gji, se na hoqe trurin, je me mua ti apo je me Fabio Lalën? Me ty deri vdekje. E, nuk e gjon Fabio Lalën, qa bën apo Fabio Jo, Lalën? i thash Fabio Lalës, Po, mos fol ashtu rritet. gjë. Po ka që shpara, na stresoj. Po, rritet ka vajtur 30.000 lekët, ja çojmë Po, po fal. direkt. Fal. Më fal zoti Qeli. 30.000. O vlla, na nxit jetën do bëjmë na një lojë tani. Ore për këtë fetojmë 30.000 dhe është njeri që e njeh. 30.000 thot, ai ka hyrë lojës me dënime thot. 30.000. Po nuk e bëj unë atë, o sho, pasha, nuk e bëj atë vlla, se bëj dot. I shive motrën dhe ti. E ka vlla vlla. Nuk e bëj Po dot. Klevis, o Klevis një sekond. Ti ai aktor filmash kë, ai aktor filmash kë Drilon Hoxha? Se po thoje se janë rolin e filmit. Po Drilon. Ore, je mirë ti apo jo, po qa jam, kara kurv rrugës e. I bëjmë thirrje Drilon Hoxhës. Jepi një rol Klevisit ku të jetë si pederast e filmit. Të lutem. S'ja bonda vlla. I bëjmë thirrje Drilon Hoxhës. Te filmi tjetër jepi një kle, një rol Klevisit ku të jetë si tip pederasti. A Po ka i dhe telefon? këtë rol, O, ne o, prof. financojmë te filmi. O prof, a ka telefon tjetër të që numrin e Drilonit dhe në merre live direkt. Që si bën ai? E, po vlla, Jeni do të pere, financojmë unë- filmin e Dje, Drilonit. dje, o profeta, të një me Driloni të pas telefone. Vene tani live direkte. Ta bene. Bëj ti kape, ti. Ti. Po që na ka gjetur edhe. Nëse o Klevis, gjoj sekond vlla. Me tanga nuk bëhet se është dënim i rënd vlla dhe ke të drejtë. E kupton? Po jo, qa thua, po të kam. Mund të dukesh edhe keq me tanga kështu aty aty. Pa mirë, Ore, prof, mos ti e nuk mendo ka pse fare, zgjet lere, muhabetin. apo- Nuk le, nuk do të të shikoj me tanga. Anulloj e das, më djali. Profesor, profesor, Jo. nuk ka pse zgjet tani, e lem, nuk bëhet, nuk bëhet. Nuk bëhet. Nuk Tani, Klevis, e lëm tangat vlla i heqim. Sa ma saron ky mua, o zoti, ma. Po shiko, se sta shoh. Do më lë pa telefon, mua, me shia ro. Ore, një sekond, o vlla. O Klevis, se mos nuk e telefonin. kup, o Klevis. Vlla, se mos je keq kuptuar. O vlla, jo me tanga femrash. ore. Si si Se bën mos- profesor. O vlla, ka tanga për burra. Ti sjellin fiks për burra, rri qeti. Ta ka tanga edhe për burra? Unë se di kjo është. Pyet kemi njerin që bën TikTok, ai i preferon. Tani, Klevis, si do bësh vlla? Po vllai, Po, hajde, do bëjmë një lojë, po bëjmë një lojë, se kështu si keni nisë ju s'ka lojë. Ku kam unë, më- më nga më ngatroni mua se s'bëj unë ashtu. Okej, në rregull. Tani, mirë, o Klevis. Dënimi është simbolik vlla. Ke vezë? Po, kam thashë që Po mirë, do zihesh dy vezë vlla dhe do ta mbash njërin këtej, njërin këtej. Ato duan gjysmore edhe, në qim kari dhe me vezë gjysmore. Jo, Na dhe e di pesë të Petro një Gas. të vezën në koka ti Petro pima. Gas. qa? Jo, e, atë dënimin tjetër me vezën. S'po ta them unë se mërzitesh ti. Kë vlla? Atë ti Si ka vlla. Po ti qa tani, lere se kemi film para tani karin pjesë. Po ç'të keq e ka vlla? Ore, ti vezën, ore Një Klevis. sekondë vlla. Kur e sjell vezën ti vlla, Po, nuk e po, kam shonë po dhe mjene ha. se i shkun me trita, me tritra mojve. Me tritra. Te mi shkun me tritra. Qa? E? Me titra, me titra. Qa na qari kari me tritra atje, kot. Edhe qeshmi dhe na qani dhe karin, bëni meme me tritra. Mire ka, edhe ju me tritra. Karin pjesë. Jo ma bete. Po Me tritra titulla, o njose. Klevis, titulla, titulla, me titulla, jo me titra. Bëjo tamam valla, se duket që është për qeshmi. Me Gjëra çaj me bëjmë? demon, na ulin e karin pjesë. Sikur se shkojnë njerëzit tu. Unë jam Tani, i bëj unë reale. Që të qeshni juve, për zoti, pa ile. Po ku di gjë se sa. Qeshin gjitha të katër danët. Qa na qani karin, për një kaq. Shkrim tritra atje me shkrim. I qitë rope, e mbuluat fare video. Po çaj e mbushin? Ja fusin karit me dacka. E kam pa i video se të kam vdek të ushesh, kur thot ajo, ajo moderatorja thot, po vjen Klevisjela dhe na ndëroj gjithë shqiptarët. Unë e masha dorën kështu, kim thotë pse ma dorën tu. Tani Mos Gjela, vdek shkurën Klevis, mos E, vdek shkurën. e di si është mua beti Fabio Lala. A, pa. Të kem në afër me këto nerva që më bën. Po po i shaka, Për momentin, vlla, për momentin. Që i që bë? Pak kështu kur thuhet truri. a bëni çik po do jeni 2000 veta. O djem. Shumë acaron keq fare këtu kur bën një Follow kaq. të gjithë, follow, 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 follow. Ku qa tipi e Follow, sot? follow, lart e poshtë gjithë. Nga të gjitha live-et shtypi. Mirë e ka që ta acaron, po edhe qesh ka një qesh. Ore Çela, gjoj një sekondë vlla. Tani do lozim tamam apo jo? Do lozim o do lozim. Ta bëj. Tani dënimin do ta bësh me vezë. Po kam pikë. Dhe God bjerë. ose ta mbash vezën me lugë në gojë, Ose ta mbash vezën direkt në gojë. 5 minuta. Që na nisja që e bën këtë ta mbash në gojë. Jo në lugë, jo në pirun, pirun. Hmm? Ça, ça fitojmë ne, sho, ça fiton zoti Çela? Në pirun. Po do ta mbaj në gojë vezën vlla 5 minuta, Ose në Po ça pirun. fiton, sho? ose do ta mbaj me pirun. Do vej Po. pirunin, në krye të pirunit do mbaj vezën. Po, bravo. 5 minuta. 3 vjetë. Sa gjeti belaja me shqipsha. Po fitoj 500 euro. Për zotin. Jo, ka Sa e 50 marrë? për zotin, se janë shumë, se shkojnë shpejt 1000 euro, ka 50 njerëz si fillim. Ore, na jep një dënim tjetër. vëlla. Çe, ça më duhet mua vlla, që unë ti. Unë ba 1000 euro, 1000 euro unë ba unë. Unë ba 1000 euro unë. O Glevis, po do bëjmë ishi. Po do bëhen ishin lojë o vlla. Se sa të hapet loja do. O vlla, 1000 euro do bëj profesor, 1000 euro ti vlla. Ata jo- ti ta hapi lojë. Do ta mbaj ose nuk do ta mbaj. Po si jeni, o Fabe, si jeni ju që boni 100 lojë, ju, ju sa të humni lojën, lojën, një lojë. Ore, Po, bëjmë këtë Adero. lojë, o, o Andi. Nazar. Po bëjmë këtë Dika, lojë me 100 euro deri në 100 euro, Zef, ta Minaj, mbash bëjmë në gojë 1000. 5 minuta, ose drejt për drejt, ose me e pirua. Me pirua, ku mbaj vezën me pirua, se qive ro. A se mahet. Do mbash e me Ishim lugë. me karin me pirua tani të mbajmë vezën do bjerë vlla. Jo se Dakor. zbjer, zbjer. Mbaje me Se do lugë, vi ta një mbash me moment, lugë. do vi një moment do ndrihet nofla. Pa pa pa. Ajo, ajo Po, është lezet. Dakor. Jo, mo jo, o Fabio, le ta mbaj me lugë, o vlla. Po 5 minuta, ëh? Po 5 Jo minuta. 5 minuta se qive ro. Se mban do 5 minuta. Tre, Po tre. prandaj s'po e pranoje live-in ti ere, kur ishe çfarë pa hyrë profesori. Na s'po e pranoj se ke humbur 1000 euro, e të ka ikur truri dhe do. Çela, 3 minuta pazari i fundit. 3 minuta pazari i fundit, ta mbash me lugë. 3 minuta që janë. Jo, jo, 3 minuta janë pak, o prof, se a ka bo 3, 4. Fabe, 3 minuta, 3 A minuta. ka bo 3, a ka bo 3. Fabe, 3 minuta. 100 euro gjithsej, ka 50 euro. Po pra, 100 euro. Do më shqipe ku do shjeni për bokë fërë vëlla. Si Tona, thoni? Të Eh? gjithë lojë ta Dale, mbaj dale, Klevisin pritë, gojë, pritë. 3 minuta. Me Vezën çfarë shkollitje? Me lugë. Me kesh, me kesh vëlla. Me kesh 100 euro. Nuk dua as avion as gjë, dua kesh vëlla. Okej, djali, në rregull. E mësuam Okej, rrugën, po mos si, ti si merak. do lozim, një të tre, unë të kum. Si, në të dy, o shok. Ha? Ore po, jo ore jo, ne të ore, si çta Klevisi. Ne të tre Jo, tek. jo, unë e Klevis, ju të dy, o shok. Okej, apo. Po si do lozim, unë thash o vëlla, s'pendosa. Ore Keli, Po kokë shpull, jena ne të dy këta të dy. Mirë, ose flash e gjithë, i flasësh lojës, se do merrem me Po, pa se- pelojnë. La Fironi Familje është ka e ki shumë. kokë shpull, ëh? Ah.